Të tjera detaje janë zbuluar nga aksioni zhvilluar një ditë më parë në Itali ku arrestuan 19 persona, 18 prej të cilve shqiptar. Sipas mediave italiane, ky rjet kriminal drejtohej nga një familje shqiptare, babai, nëna dhe djali. Të tregta persona u arrestuan në Shqipëri. Ardian Korriku, 54 vjeç, djali i tij Jurgen, 27 vjeç dhe bashkëshortja e Tleve Adami, 46 vjeçe, organizonin të gjithë linjën e trafikut të drogës nga Holanda dhe Shqipëria në drejtim të Italisë, ku dhe më pas e shisnin. Ata trafikonin kryesisht kokainë, heroinë, por dhe kanabis. Mediat italiane e përshkruajnë kryefamiliarin Ardian Korriku një sipërmarrës të vërtet droge, pasi kujdesej që të mos binte në syrin autoriteteve. Hetimet për rastin nisën 3 vjet më parë pas kapjes së një shqiptari dhe një gruaje italiane, të cilët po transportonin me një makinë 2 kg heroinë. Pas zbërtimit të telefonatave të dy të ndaluarve, prokuroria italiane arriti të identifikonte dhe personat e tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale, duke prangosur më herët dhe 17 kurier që bënin transportin e drogës. Ndërkohë numri i personave të vendosur nën hetim deri tani, sipas medieve italiane, është 65.